E diela 28 janari 2024 shënon një ditë historike për shqiptarët. Rajoni Ballkanit bëhet me tre kryeministra shqiptar. Talat Xhaferi me 65 vota prot parlamentit u votua si kryeministër për 100 ditët e ardhshme në udhëheqjen e qeverisë teknike në Maqedoninë e Veriut. Kjo është hera e parë në historinë e Maqedonisë së Veriut në pasjen e një kryeministri shqiptar. Në një seancë të posaçme dedikuar votimit të qeverisë së re teknike, Zoti Xhaferi mbajti një fjalë në gjuhën shqipe në Parlamentin e Maqedonisë së Veriut, duke shpalosur programin qeverisës. Puna e qeverisë do të bazohet në këto parime: respektimi i plotë i kushtetutës dhe ligjeve të Republikës së Maqedonisë së Veriut, përgatitja dhe zbatimi i suksesshëm i zgjedhjeve të rregullta presidenciale dhe parlamentare, të lira, të drejta, demokratike dhe konkurruese në përputhje me standardet më të larta të Bashkimit Evropian, OSB, ODIHR-it dhe Këshillit të Evropës. Vazhdimësia në zbatimin e politikave dhe programeve të suksesshme të qeverisë në vitin 2024. Mbajtje në shkallës së lartë të dialogut, transparencës, llogaridhënies dhe inkluzivitetit në punën e vetë dhe komunikimin me të gjitha institucionet dhe qytetarët. Talat Xhaferi foli edhe për rëndësinë e respektimit të marrëdhënieve ndëretnike në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Marrëdhënie ndëretnike, respektimi i veçorive qytetare, kulturore, gjuhësore, fetare e të tjera, janë veçori e shoqërisë së përbashkët dhe modeli i një shoqërie për të gjithë. Janë një vlerë shtuar dhe andaj promovimi i kohezionit social, gjithë përfshirja, lufta kundër gjuhës së urrejtjes dhe respektimi i diversiteteve si të drejta do të vazhdoj të jetë obligim i qeverisë edhe më tej. Kryeministri shqiptar Talat Xhaferi u kujdes të theksonte se ardhmja e Maqedonisë së Veriut është vetëm ajo euroatlantike. Mbajtja dhe avancimi i partneritetit strategjik të Republikës së Maqedonisë së Veriut me Bashkimin Evropian, Aleancën e NATO-s dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si dhe zbatimin e plot të parimeve dhe vendimeve të marrëveshjeve të rëndësishme për marrëdhënien ndëretnike, kohezionin dhe stabilitetin e brendshëm dhe integrimin e suksesshëm euroatlantik. Emërimi si kryeministri Talat Xhaferit komentohet si një zhvillim i jashtëzakonshëm për shqiptarët në Maqedoninë e Veriut, në rënjen e kështjellave të monopolit etnik dhe bashkëpunimit me vështrim nga ardhmja e përbashkët.